SGM Management ka zyrtarizuar bashkëpunimin me artistin, që është bërë një ndër emrat më të lakuar pas fitores në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Në një postim në rrjetet sociale, labeli njoftoi se artisti tashmë është pjesë e familjes së tyre muzikore, duke sinjalizuar nisjen e një kapitulli të ri në karrierën e tij. Me një identitet të veçantë dhe prani magnetike që e dalloi gjatë gjithë rrugëtimit të tij në reality show, Gjesti duket se është gati të shndërrohet nga një fenomen televiziv në një forcë të re në muzikë. "Jemi shumë të lumtur të mirëpresim në ekipin tonë", shprehet SGM, duke lënë të nënkuptohet se projektet e para nuk do të vonojnë. Pas kamerave dhe dritave të shtëpisë së famshme, Gjesti sapo hapi dritaren drejt skenës. Nga ana tjetër, Gjesti ka ndarë një foto nga një studio muzikore, duke treguar se po punon në projektin më të ri muzikor. Pa asnjë koment apo përshkrim, postimi në Instastory le të kuptohet se kënga e re është në përgatitje dhe shumë afër publikimit. Gjesti ka arritur të rrëmbejë zemrat e mijëra fansave, të cilët po presin me padurim të dëgjojnë çfarë do të sjellë këtë herë.